Përmes përmbaruesit, ndërmarrja bifurkacioni tashmë i ka inkasuar rreth 13.000 euro nga disa biznese private që kësaj ndërmarrje i kanë pasur borxh me vite të tëra. Mirë po ky veprim, zyrtarve të kësaj ndërmarrjeje nuk po ju duket si më i qelluari. Shi për këtë, ata kanë vendosur ta rikthejnë metodën e riprogramimit të borxheve. Mbase, kjo metodë do t'i shpëton konsumatorët e ndërmarrjes bifurkacioni që borxhi mos u merret përmes përmbaruesve ligjor. Drejtues të kësaj ndërmarrje publike shpjeguan se për shkak të borxhit të madh që është grumbulluar, janë detyruar që inkasimin e kësaj takse ta bëjnë edhe në këtë mënyrë. Kurse, Faton Frangu, menaxheri i bifurkacionit, tha se prioritet për ta riprogramuar borxhin janë bizneset dhe institucionet publike. Konsumatorët duhet lajmërohet e ne, duhet ta bën një kontratë me shërbimin me konsumator që dëshiron që borxhin që ne ka ta riprogramon. Duhet paguën një pjesë borxhit me njerë dhe pjesën tjetër marveshje me konsumatorin e bëjmë për një kërru kohore caktume që i konvenon edhe konsumatorit edhe neve. Mi po një pages dhe korra 30% e borxhit duhet bëhet me njerë mirë që të fillohet të riprogramimit tjetër. Ndërsa sa i përket vendimit të qeverisë e Kosovës për faljen e borxheve deri në 2008-ën, për këtë ndërmarje, ai ende nuk është zyrtar. Drejtori Faton Frangu tha se nuk bazohen fare në atë njoftim medial. Ne llogarisim për gjitha borxhet që janë prej vitit 2000 këndej. Tash është një mjegull sa i përket këtyre, mirë po ne si kompani nuk kemi në vendim drejt për drejt për qeverisë për faljen e borxheve të vitin 2008, edhe pse nuk do të jetë ndonjë falje pa ndonjë kusht, mos besoj edhe për qeverisë, sepse do të ndikon negativisht edhe në aspektin financiar të kompania, mirë po dhe në aspektin moral do të ndikon edhe të konsumatorit. Borxhlinë të mdhenë të bifurkacionit, prej marrjes së vretjeve zyrtare, që a dërgon kjo kompani, kanë afat për i programimin e borxheve 7 ditë. Në të kundërtën, ky inkasim do të vjelet përmes përmbaruesve privat të licensuar nga shteti. Borxhi total ndaj kësaj ndërmarrjeje kap vlerën 6 milion euro.